U ditë rast të tjera që Edirama ka përdorë. E besoj. Po, absolutisht. Kështu që këto un jam përballë, ama kësaj here doli një gjë, që ishte një skenar për shkatrua opozitën, ky skenar u vazhdua me shpallje në ngrata dhe qëndrime, jo vetëm shpallje në ngrata, shiko fare, se është njëra shpallja në ngrata, tjetra është beteja korruptive, patologjike, poshtruese për Shqipërinë e jurikim, jo për mua, se unë ja kam kthye në çdo rast siç e ka merituar. Po për vendin tim, edhe për vendin tim, sepse sillej si do të bënte lobim, këta e shndrur rubrik bananësh, por zotëri këta jam tope. Më fale, shumë bjem dakord, ja, me gjithë faktor. Këtë studio, një sekundë shumë. E bëri korupcioni Edi Ramës këte. Edi Rama korruptoj, jam tope. Erion Velia i korruptoj, mor të themu ty. Korruptoj dhe ambasador. Me fakte, me dokumentat. Korruptoj dhe ambasador. Absolutisht. Po bjem dakord që këto... Keni fakte për këtë? Po pa diskutueshme që kam fakte. Si, qëfar fakte? Po bjem dakord që këto janë gjithë të vërteta. Një moment. Vetëm ta dëgjoj. Unë kam folë për korrupsion politik, dhe kjo është i qarë. Kam folë për korrupsion monetar, kam folë për korrupsion erotik. Dhe kjo është realiteti pa më hoshëm. Këta janë... Do a kjo është rënd, kjo korupcion erotik, po përsoj do dalë. Do dalë. Po në qofë se merët, në qofë se bëhen vakancat. Keni 30 vjetë që merin me jetën personale. Jo, absolutisht jo. Po. Jo, jo, falë, jo, një minutë, një minutë. Qëto me thëmë kjo korupcione? Tani, nuk do hym njerëzve në krahë. Tani, apo më pyeti mu këtu? Po. Apo e thua këte po? Po. Tani, të themi gjë tjetër. Këtu është krejt normale që një diplomat të ketë dashuritë e tij. Po kur ky diplomat dashurohet në livadën e qeverisë dhe ato të veshit ja kthen të gjitha në puthje qeverisë dhe shqelma opozitës, ky është konflikt i hapur interesi. Urdhë? Kjo është një fantazinë tuaj, e kupton çfarë? Fantazinë time. Po i kam thënë me emra për zotin, çfarë fantazinë time? Që Yuri Kim. Po çfarë fantazinë time? Ka jetë të dashur, që i flis kanë vesh. Jo, s'ka të dashur, ato mos hymna, mos i shko me tutje. Mos shko me tutje. Paska i kam thënë kullot në livadët qeverisë dhe ka kullotur. Që i flet në vesh natën dhe ajo thot mëngjes. Ato nuk i di unë, ai flet vesh natën, ai jap letra, ai jap porosi apo e filmojnë. A do të themu ty që është larguar tjetri shumë i rëndësishëm, ambasadori i filmuar? Të lutem, pa letër, mos hymë në këte, mos... Nuk flas kotëm, mos me më gjenë që ka mene se unë i leve vetës flas kotë. I kam seksi ka filmuar të dashra. Nuk është seksi më katë dhe mund të të filmojnë. Nuk është seksi më katë. Ate, e ma, jaman, e ma, po, e kishte filmua me... Mos bo me folë të shi, jam lërat punë. Jo, po, bo me folë, nuk është argument. Nuk është argument. Nuk jam unë kur një riu që mund të them një gjëtë tilë për një të huj, ose për një shqiptar, dhe sa informacione ka më kanë ardhë mua për këto punë, absolutisht të janë in extremis që janë dy... sepse në shkel interes të vendit tim. Janë shkel interes të vendit tim. Po s'kemi asë një provë, më zotë i Berisha. S'kemi asë një provë. Jo, ma kam provën që... Uar pa provë shlasë më njërë. Po provë që dispononi vetëm ju. S'ka debat publik me provë të fshetë. Me falim minutë. Këtu janë 200 diplomatë. Këtu e kalën të sakon. Jo, jo, priti minutë. Këtu janë 200 diplomatë. Në shlasë për ta. S'kam asë një jarë. Unë kam patur... Po ju se me këte jeni në konflikt direkt. Jo, jo, se po situ... Jo, jo, për ambasadorin e Suedis. Nuk jam unë... Jo, jo, urdo. S'keni pse flisni për ambasadorin e Norvegjis. Jo, po s'fja se pëse s'di asgjë, a më thonë. Jo, po me këte jeni në... Por në qovë se vakancat organizohen me... Me vakanca rozë me qeverin, atëherë unë, zotëri, kam të drejt të them që kjo është konflikt interesi dhe kjo në adam tonë. Në qovë se dilte... Dilte në dritare dhe sulmon të opozitën, pasi ishte vullampa, unë kam të drejt të mbroj opozitën dhe vendin tim. Po Blinkeni po... t'i vullampë, ajo ka zbatuar porositë të Blinkeni. Këto janë faktura të njohura 100% sigurta. Me gjitha të jemi në kushtet kur... Kjo si të them unë, që unë kam prova që ju keni lobuar në Amerikë për filan gjë, po provën e kam.